Do të lidhemi me kolegun Bepin Kolvataj. Bepin, të përshëndes. Si që tha dhe ju, është kryer në fakt arrestimi i drejtorit të komanduar të JVP-së së Reçit Tërvis Dika. Sipas burimeve mësohet se ai është arrestuar pikërisht nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve në Lezhë, ndërsa po shkonte drejt Lezhës. Ai është telefonuar pikërisht nga përfaqësues të shërbimit kontrollit të brendshëm të burgjeve, ku ky fundit ju ka komunikuar që po shkonte në drejtim të punës së tij, dhe në këtë moment mësohet që është kryer edhe arrestimi i tij pikërisht pra me dy akuza që bën prokuroria kryeqendrës së Veriut. Është ajo për abuzim firmosje të kartelave fiktive të karburantit, por dhe për lejim të sendeve të paguara brenda në qeli, duke u shmangur kështu kontrollit të skanerit që ka brenda mjediseve të burgut të Reçit. Ndalimi i tij dhe arrestimi ka ardhur pikërisht vetëm pak ditë pasi këtë institucion të vuajtjes së dënimit e ka vizituar ministri i drejtësisë Ulsi Manja. Tashmë hetimet po vijojnë edhe më thelluara nga ana e prokurorisë së Shkodrës dhe oficerët të cilët kanë ngarkim këtë çështje, ku natyrisht po bëhet edhe kontrolli më i detajuar i pamjeve filmike të institucionit të vuajtjes së dënimit, por paralelisht do të merret në pyetje edhe vetë Dika si dhe funksionarët e tjerë të cilët dyshohet se janë të përfshirë pikërisht në aspektin e abuzimit me karburantin. Paktën kështu bëjnë medije burime pranë prokurorisë së Shkodrës, të cilët theksojnë se paralelisht janë në hetim edhe personat e tjerë që lidhet me firmosjen e kartelave fiktive, duke sjellë kështu edhe abuzimin me karburantin. Tashmë Zika do dal përpara gjykatës së Shkodrës, natyrisht do të kemi mundësi të mësojmë edhe detajet e tjera sa i përket më pas edhe palës mbrojtëse, cila do të jetë qëndrimi që do të mbajë këtu e fundit, por dhe vetë dëshmia që do të jap Zika lidhur me akuzat që janë ngritur në drejtim të tij nga ana e prokurorisë së Shkodrës, e cila e ka kryer pra edhe ekzekutimin e urdhër ndalimit e më pas arrestimit të tij. E shartë, Bepin, të falenderoj për informacionet që na përsolla.